Ka kursyer një 30 vjeçar 100.000 euro. Si do ta këshilloja? Çfarë të bënte me ato para? Po, pikërisht rikthehemi te ajo që tham, që të dish çfarë të bësh me para, duhet të jesh i përgatitur. Mos thosh po hedhje këto para se ndoshta më del në gjë. Kështu që ai që ka kursyer, po themi 100.000 euro që ju that, pak shanse ka që me kaq para, mas një kohë gjatë që i ka kursyer, të mund përfshihet në një lloj biznesi. Jo, ku mund të investoj? Po, investimi më i Mund sigurt. të investoj në real estate për shkak? Po, patjetër. Po në real estate duhet të përfshihet në grupe ose kompani që shesin dhe blejnë në real estate, vetëm si person me 100.000 euro. Ose në prona, po themi një apartament apo një dyqan apo. Po natyrisht, po domethënë për kushtet shqiptare që të bësh biznes në real estate në 100.000 euro janë pak, se mund të blesh vetëm një apartament, edhe ato ta përdorosh për ta dhënë me qira Deri këtu shkon. Pastaj nëse ti dhe kjo mungon në Shqipëri. Ato lehtësuesit ose facilituesit e krijimit të grupit të investitorëve. Fondi investimeve. Po edhe jo facilituesit që bëjmë bashk 5 ose 10 persona që kanë nga 100.000 për një ide. Për një ide dhe duke bërë një shumë, nëse gjën 10 veta me 100.000 euro, me një investim real estate për 1 milion eurosh, ti mund të bësh diçka që është shumë më efektive se sa duke qenë individual. Ne kemi parë shpesh jashtë, edhe nga bankat, edhe nga tjera, vazhdimisht vijnë oferta, shiko, nëse ke lek dhe do të investosh, është kjo mundësi, është ky grup që mund bëhet, është kjo kompani që po bën këtë gjë. Një pjesë e madhe e kompanive serioze nxjerrin bonus thesarit të tyre, ku ti mund blesh aksione kompanive të ndryshme, jo vetëm bonus thesari të qeverisë, siç ndodh në Shqipëri, se janë shumë të pakta mundësitë e tjera. Pra, ai ose mund të luash edhe në bursë, tani tregu është do i hap. Po këtu s'ka bursë. Jo, në kuptimin ndërkombëtar. Kur ti s'ke nivelin dhe përgatitjen, risku është shumë i madh, mund të bësh viktim. Sepse nuk e njeh. E këtyre gjërave të. Kështu që ne urgjentisht duhet zhvillojmë bursën, ka 2 bursa Bosnia, e Serbia dhe tjerë, ne kemi 25 vjet, 30 vjet, 3 herë kemi hapur, 3 herë kemi mbyllur. Tani nuk dihet çfarë do bëhet. Dhe po su zhvillua ai që ne quajmë tregu sekondar, tregu terciar, financiar dhe monetar, ekonomia nuk zhvillohet vetëm me kredi bankar. Çfarë këshillon, shtëpinë me qira apo me kredi për ta blerë? Jo, po varet si ta bësh llogarinë, sepse shpesh herë njerëzit janë të duke qenë që kredia qiraja shpesh herë mund të lëvizi, mund ta ndrojë, si asnjë rahat dhe llogaria që të bën gjithkush është sa paguaj qira muj për muj, po marr kredi dhe ja jap vetes time. Kjo logjika apo nëse flitet sa bush kazanin e atit që më jep shtëpinë, bush kazanin tjetër. Kështu që normalisht shtëpia me kredi të jep më shumë siguri, po natyrisht dhe më shumë varësi. Por nga ana tjetër ka dhe një llogaritë tjetër siç bëhen në shumë për shembull për shtëpitë që mund të jenë në plazh ose në Gradec ose në vende të tjera. Ti investosh për të blerë një shtëpi, ta zën bën me që e morëm si shembull 100.000 euro. Kur ti e ke të sigurt që të paktën në 10 vitet e ardhshme apo 15 vitet e ardhshme të shkosh 2 herë në vit ose 3 herë në vit. Nëse ti 2 herë, 3 herë në vit shko dhe në një hotel dhe në një shtëpi me qira atje ku do shkosh, të del më lirë. Por 20 vjet prapë ke harxhuar çarekun. Dhe ndron dhe vit për vit. Ke harxhuar 20-30% të shumës për 100.000 euro. Po këtu futen pastaj konceptet, e kam pronë, ja lë trashëgim fëmijëve, bëj një gjë dhe futen shumë parametra të tjerë pastaj. Në përgjithësi vendet e varfra kanë dhe mitet më të mëdha për paran. Kush është miti më i madh që kanë shqiptarët për paran? Miti më i madh për paran është që paraja të garanton sigurinë dhe qetësinë dhe mbi të gjitha dinjitetin. E kemi pasur që në folklor, paraja e jep emër, paraja e tjerë, ne kemen paras. Ne e përdorim, jo vetëm ne, po edhe me që përmend folklorin. Në për shumë kostume tradicionale, janë ato florit këtu të veshur të bërë pra, e kanë dhe popull tjerë shumë. Edhe ne kemi ato që domethënë e veshim me arë, e veshim me flori, në një farë mënyrë për treguar që skimën, edhe rangun. Unë mendoj që duke e trajtuar shpesh herë kështu, edhe kur ti mban kursime në shtëpi, edhe kur ke një pronë, ti ndihesh
më i sigurt dhe më me dignitet. Që shumë vende nuk e kanë. Ju përmendët pak më parë 1 milion euroshin nëse do krijohej një fond. Nëse ky fond do krijohej, ju si do t'i këshillonit, ku, në cilat sektor t'i investoni? Si t'i vendosni? Sektorët janë të ndryshëm se kompanitë mund të jenë të gjitha llojeve, që nga kompanitë teknologjisë tani, teknologjive të avancuara, në sektorin e shërbimeve, në sektorin e startupeve, real estate, kudo tash mundësit. Puna është çfarë intuite ke sektori elektroenergjetik. Po, çfarë intuite ke për të kuptuar se kjo kompani që ti po investon, po ble aksione, po bën ka garanci. Dhe pastaj zakonisht gjithmonë tendencat e reja që tani lidhen shumë me digitalizimin, me AI-n, me këto janë ato që janë dhe kompanitë më të suksesshme. Po kjo s'do thotë që edhe prodhimi tradicional i një produkti, agroindustria ose këto të tjera janë pa vlerë. Çështja është që ne o presim investimet huaja nga jashtë, o presim që të jenë investime publike, ose duhet të jenë disa biznesmen të mëdhenj me kredi të mëdha bankare që të bëjnë investime. Ky mekanizmi që ne përmendëm i fondeve të investimit, të krijuara, të vetë krijuara, të organizuara me gjithë këto kursime të vogla nuk ekziston. Kjo është një nga shkaqet që edhe ata njerëz që kanë disa kursime modeste, mesatare, po dhe të larta, që shkojnë nga 20-30.000 euro deri në 200-250.000 euro, nuk dinë se ku t'i përdoren. Sepse shpesh në përgjithësi është krijuar dhe një grup që kanë krijuar portofole pronash dhe kanë arritur ta shndrojnë ato në biznes, sepse nëse ke është e përllogëritur që nëse ti ke 7-8 prona, le të themi, qoftë dhe modeste, të dhënë me qirafa të gjata, mund të arrish të krijosh një cash flow mujor dhe vjetor të tillë që ajo shndrohet në biznes. Pas kësaj, nëse ti i shton këto vit pas viti, bën 10-15-20 prona, atëherë pastaj ky lloj investimi. Kjo tregon dhe larg pamësinë, sepse ata njerëz që vërtet kanë kuptuar si funksionon këto, nuk blejnë vetëm apartamente për banim, ata blejnë dhe ambiente për zyra, ambiente për biznesi, ambiente për supermarkete, blen parkingje, ambiente për shërbime dentist. Kam takuar shumë investitorë të kësaj kategorie që erdhi një djalë i ri, por ishte investimet e familjes, dhe thoshte unë blej vetëm cepet më të bukur të pallateve në Tiranë. Më thuaj ku ta gjesh që po ndërtohet një projekt i ri me një cep të bukur, thot, vi ta blej direkt. Sepse ka dhe një ndryshim kulturor shumë madh. Ne në Shqipëri, si pasojë dhe arkitekturës komuniste, po dhe ndikimi arkitekturës ruse, nuk e kemi pas zhvilluar atë që quhet kultura e cepit. Gjëja e parë që pam perëndim ishte që çdo cep ishte nga McDonald's, një shërbimi, një gjë. Ne zakonisht katin e parë bënim dhe pa balkone, pastaj fillonim. Tani që po hyn dhe ne po e kuptojmë se sa vlerë ka kultura e cepit në një ndërtim, ai merr vlerë veçantë dhe shumë mirë që dikush ka pasur dhe intuitën edhe ka kuptuar. Janë disa, po ky ishte sniper i cepeve.